Na jemi vërtet i lirë. Problemi në parë për këtë drejtim na kemi me vetveten, me shtetet tona, të cilat nuk investojnë në histori. Problemi i dytë është të njerëz tonë, të cilët mohojnë, rrinë në përzyra ose merren me histori të thashëthanave, dhe nuk dinë gjuhën tuaj, nuk shkojnë për arkive, nuk investojnë, prandaj është e vështirë kjo. Por nëse shtetet tona janë përgjithshëm, investojnë në këtë drejtim, marrin ekipe të caktuara, shpërndajnë për Evropë dhe i paguajnë mirë, atëherë mrena 10-15 vite do të ndryshojë kjo pikpamje. Dhe nëse mirët historia para vitit 1800, jo shekulli 19-20 është falsifikim historisë tonë. Nëse mirë kjo histori, nëse mirën faktet, artefaktet, toponimet, homonimet, mitologët, keltologët, etruskologët, vetëm në Toskanë, vetëm në Itali kemi 9000 pllaka etruske që flasin shqip. Shqip flasin, për shembull, ne kam një shtojcë në pjesën e fundit, e kam natyrisht me konsultim edhe etruskologëve. Ne kemi marrë edhe fjalën kalosh, kalosh për shembull, po aty është njëri të ngre kalin, na shkruan kalosh. Çka kemi thënë tjetër? Ose prendesha themi. Prendesha themi ka qenë prendesha tokës në kohën e Pelasgëve. Dhe kjo themi, thëja dhe dhëja është zemra Pelasgishës. Për shembull, thoti për lavë albaneze, thoti për që katapano 40 vjetë i ka bote piramidët, baba i tij që thot mes, djemte, për shembull, djemte japetit i në qujtë Epimetheu, Prometheu, Apolloni ka pasë pseudonim Python, që po thot, se ka vrakë që gjarë Python, nga bimishtojnë Python, është fjallë slave, mandej, aja faltore që në orakull o qytë pithia, që po thot, për ndesha tokës, themi, këtë themi, me thë, këtë Shqipjen, këtë Shqipjen. Pra ndaj, kur ishim të mbishkrimet e truske, të plakat që thonë i flasin Shqip, do më thonë, qaq të pa kuptushme, akoma të pa zbulushme për neve, sa që Kadareja i thot njënës që duket që e donë, ti me je më e pa kuptushme se sa mbishkrimet e truske. Ashtu. Nëse dokumentet dhe faktet humbin, nuk humbin artefaktet, nuk humbin shkrimet, mbishkrimet, ju e keni për shembull të librim, të gjithë personazhet janë përveç tjera edhe me veshje etnologjike shqiptare, me plisa të gjithë janë. Ndesh merre zotërt Pelag Zeusin, ndesh merre Apollonin, ndesh merre Agamemnonin, ndesh merre Priamin, ndesh merre Ptolemeun, Jakok i Ptolemeun. Ptolemeu kë? Po, Jakok i Zeusin, Pelag me plisë të bardhë, me plis është? Po, me plis bardh është. Është Jakoki të vimi zota Pelas, me plis bardh, Jakoki Apolloni... Meri këto në kamerë. Apolloni i cili është zbuluar në Bunarbashqe, në Troj, 10 metrën në tokë, është me plis bardh, edhe ka bërim nga sharri. Është një artefakt që e këmë zbulu me mjetë speciale të Austrisë, është mrapa Zeusit, është në kufi me Macedoninë.